Moshën e pensionit e ka kaluar. Profesioni se lëdot të pensionohet. Ky është specialisti i radiologjisë, Ibrahim Berisha. Fillimisht duhet të theksoj që puna ime e mjekut ka filluar në vitin 1988, fillimisht në Institutin e Mjekësisë Punës në Obilic. Dhe pastaj ka vazhdu deri në Maslute në aspektin e mjekësisë përgjithshme. Faktikisht është një rregull që pas një viti dy në punën e mjekut praktikës përgjithshme ka qenë me rregullore, treguam. Ke pas mundësinë të kryjmë specializimet, mirë po për shkak të rrethanave të kohës. Kur filluan edhe masat e dhënshme në vitin 1989-90, mua dhe shumë kolegëve tonë që ishëm duke punuar së bashku, na ka mohue drejta specializimit. Kështu që me ren pas luftës në vitin 2000 kom fillu me kom startu, ishte nevoj kërkes imediate e instituti ku punoja aty, që të kem një profil të një radiologe, me qenë se radiologe dhe sot e kësaj dite është kuadër deficitar në Kosovë, dhe nevojët ishin të kohës, dhe tërë më është nda specializimi për radiologi dhe specializimin e kom përfëndu në vitin 2004 në Korrik. Ndër vite, ai filloj që shërbimin të asgjas më shumë, për disa arsye. Në vitin 2004, mas një përvoje 2 vjeqare, për shkak të rrethana që kishëm të pas lutës, një mundësi ekonomike e varfër. Atëherë, mjeku në vitin 2004 dhe në 2006, si shembull po e tregoj, ka qenë rroga maksimale në institutet publike 240 euro. Kisha një ide, një vizion që gëtë shkollim, këtë profesion që në e kisha fitu gjatë jetës, me materializu. Arsyja themelore ishte që me një pak të mjekut në shërbime publike ishte pa mundur në kisha 5-1, ishte pa mundur me shkollu gjithë në shkollimin e lartë. Pra ndaj më lindë ideja me hapë biznisin privat, që në mundësat e këdhe ligji Republikës Kosovës, që pas një orare të regullë, kështë mundësi të punu edhe 4 orë shtesë. Dhe fillova të mendoj dhe investova në hapjen në klinikës të parë, radiologjike në Fush Kosovë. Dhe nga 2006, dhe më pas 2 vjetë, kom startu edhe në biznisin privat. Kretë kjo, mundësi ishte për mes kredinëve. Fillimi ishte i fështirë, mundësi të materialet fështira, mirë për mes kredinëve, hapa biznisin dhe gradualisht kemi fillu të zjarohëm. Në jetë, investimin më të madhë e bëri jo në radiologji. Nga kjo mundësi materiale, ku punohej 12 orë në ditët, atëherë pata mundësi t'i shkolloj edhe 5.000 kisha, dhe gjithë ata sot falë punës që kemi bërë, angazhimit që kemi bërë, kanë kry përgatitje shkollore akademike. Kom investu në edukimin intelektuale dhe të fëmijëve, dhe në një mënyrë janë intimidu që të vazhdojnë këtë traditë familjare të biznisi dhe tash djali madh është drejtori kësoj firme. Falë për kushtimet që ka qenë nga të meje, ndërsa i dytë është stomatolog. Dhe gjatë punës të përbashkët që kemi pas, kanë pas një motiv shtesë, një mundësi shtesë të shkollohen, në këto rrethana edhe në kushtet që s'ka qenë letë materiale. Humanizmi është paralel me profesionalizmin tek ky radiolog. Asnjë pacient që troket nderin tonë dhe është i hendikepuar nuk paguon. Këto mundin më vinë edhe në fakte. Edhe një pjesë e madhe të pacientat që kanë me sëmundje kancerogjene që kanë kushte të vështira materiale nuk paguon. Për pas anës të profesionale që kem, presioni mjekët e determinon që edhe të kem humanizëm. Ibrahim Berisha u hapi dyer edhe kolegëve mantil bardh. E poshtë arsyeshme që të kemi edhe bashkëpunëtuar të tjerë, edhe kolegë të tjerë të kanë mundësi të ashtrojnë zejën e tyne të profesionit edhe masërore të tregut punës, dhe këtu në këtë klinikë kemi edhe pediatrin, edhe kemi radiologin që punon me ultrazon. Po ashtu, në këto klinika janë edhe dy punëtor të tregut, si edhe i kom edhe dy studentët që të kryin praktiken, që të avancuar në dhe të përgatitin profesionalisht.
kontributet e shtetit absolutisht gjithmonë për ditë e sparë i krymë dhe mund të them pa modesti që dhom një kontribut dhe edhe në akumulimin e budgetit të shtetit tonë. Që kemi obligime edhe njerëzor edhe omën. Njëri ndjalë ka afër, tjetëri momentalisht është jashtë shtetit. Po, dy djemët kena zgjedhë të rasin e prindit që të studioj mjekësinë. Unë jam djali i madhër i lindit, ndërsa Besi është djali i dytë, i cili ka studiu stomatologji në Universitetin e Tetovës dhe për momentin është duke punuar në Shkëp në një ndër klinikat më të mëdha që gëzojnë qyteti i Shkupit në drejtimin e stomatologjisë. Po, ka shërbime të ndryshme të cilat i kërkojnë qytetarët në klinikën tonë, po më të kërkuarit janë rëngenet e mushnive dhe ehot e gjirit. Gjithashtu qyteti jonë gëzon shumë dentist, ku kërkohet edhe fotografimet e dhëmve të cilat bëhen në klinikat tona në Fushë Kosovë. Punëtori sportiv i vitit në komunën e Fushë Kosovës dhe Obiliqit, si dhe shumë herë punëtor sportiv dhe mjek sportiv i Federatës së Kickboxit dhe shumë aktivitete tjera, Ibrahim Berisha është padyshim një shembull i mirë për komunitetin.